Është ky program i mëngjesit me cilin jemi duke u shoqëruar edhe më teje që thamë se edhe sot do të jemi deri në orën 9 së bashku. Ndërsa si çdo të mërkurë në studion tonë sjellim edhe mjek të lëmive të ndryshme. Sot do të flasim për mbrojtjen e syve gjatë verës. Është shumë e rëndësishme pra se dielli përveç të mirave të shumta që i ka për organizmin, rrezet e porta të diellit mund të shkaktojnë probleme të ndryshme në organizëm. Qofshin ato në lëkurë, për cilën kemi folë ditë më parë, mirë po rrezet e forta të diellit mund të shkaktojnë probleme në qofse nuk jemi të kujdesshëm edhe për të pamurit. Më shumë rreth kësaj teme do të flasim me doktor Naser Salihun, i cili është oftalmolog, ndërsa emisioni dhe sot është i drejt për drejt, gjithë ju që keni për bërë pyetje rreth syve, rreth problemeve me rrezet e diellit, rreth mbrojtjes, natyrisht që mund të na telefononi në numrat tan 244408 dhe 244409. Doktor, mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se u gjetë. Faleminderit shumë. E gjithë të kohën, me qenë se dhe javën e kaluar kemi bashkëbisedu, por e dim se për shkak të gjendjes aktuale me Covid dhe punës të paorar të cilën po e bëni, po e keni pak të vështirë dhe të aranzhoni kohë edhe për media për shkak të ngarkesës së madhe. Si është gjendja momentalisht, është më qetë para se të flasim për problemet me diellin dhe syt? Po, gjendja krahasuar më herët ka filluar disi të qetësohet, por shpresojmë se me respektimin e masave të cilat i ka rekomanduar Ministria Shëndetësisë, në të ardhmen presin që të zvogëlohet numri pacientëve me COVID pozitiv. Mirë, me që jemi të COVID, po mbetemi në tim, këto dy ditë është bërë edhe shaka, dhe të tëtë se COVID po vrejet edhe në bazë të syve. Besa janë bërë dhe disa hulumtime, ku thuhet se COVID lidhët edhe me të pamërit. Më intereson mendimi ju e lidhur me këtë? Po, në kuadër të smundjes përgjithshme të pacientët cilat praktikisht janë infektuar me këtë virus, mundem u paraqit edhe një ashtu quajtur konjunktivit. Do të thotë, pacienti ka skuqe dhe lotin të syve. E kjo lidhët sigurisht me temperaturën e përgjithshme kur është organizëm. Me temperaturën e përgjithshme praktikisht është pjesë e sindromit përgjithshëm infekcios, cilin pacientët me COVID pozitive kanë prezent. A keni pas do një rast me qenë si ju punoni si oftalmolog dhe... Praktikisht e pacientit dominojnë këto simptome tjera respiratore, edhe ajo është, si me thonë, pjesa ma kryesore që dominojnë smundjen, edhe ne ma shumë jena orientu të ato pjesë që organizmit jënë vitale edhe duhet mi përmisu ato situata, se sa një skuqe e syve që me një lotim të letë për cilët. Dhe duket sekundare apo? Po, sekundare, simptom minor, me thonë, kushtimisht, te për i vogël krasu me problemet tjera që mund me shkaktu virusit e njeri. Po, sërish me që jemi të COVID-i, sepse po du me përfundu me COVID dhe me kalu të kjo pjesa tjetër. Maska është obligative, ndonë se maskat po e vrejmë si jemi vedisu, bukur shumë në këto ditët e fundit, ligjë është ta i cili vedison gjithëherë, mirë po vrejmë se maskat nuk po bartë në mënyrë korekte, nga një numër shumë i madhi qytetarve, i profesionistëve, pra në përgjithësi e qytetarve. Një dhe e dyta çështja e bartjes së syzave, duke ditë që në COVID mund të bartet edhe përmes syve, pra edhe përmes konjektivave. Sa është rëndësishme bartja e syzave, aq sa edhe ajo e maskës? Praktikisht ashtu si që thatë, pacientët, gjithësisht popullata jonë ka fillu më vedisu për rolin mbrojtës të maskave. Por maska nëse nuk vendoset ashtu si që duhet, në mënyrë që në tërsi të mbyllet hapsira hundës edhe gojës, po dhe kjo pjesa tjetër e ftyrës të puthitet mirë me maskë, në mënyrë që ajo pjesa cilën pacienti mundet me eliminu virusin me shkaktu mbrojtjet plot, edhe syzat janë një prej mjeteve kryesore. Sidomos të profesionistët mjekësorë cilët në shumë raste gjithësisht është e pa mundu me majtë distansën fizike, për asyse ne duhet me qenë afër pacientit, gjëndërhyreve të ndryshme, aplikimit terapisë e kështu me rallë, edhe ajo që i thasë ma herët që mundësia për hapjes në përmes konjuktivave është e mundun, edhe pse është shumë e rallë.
Mirë po si mundësi ekziston, prandaj bartja syza mbrojtëse është e domosdoshme të njerëzit që miren me trajtimin e pacientëve me COVID pozitiv. Po, por edhe qytetarët, me qenë se virusit do të të një mund të prekim gjërat ndryshme dhe më pas me dur të papastra momentalesht do të të haron dheri momentin kur ti e bën dezinfektimin dhe mund të bësh kryrjen e syrit, po e zëm dhe në këto mënyrë ekziston mundësia që të bartet. Kur janë syzët prezente, në një farë mënyrë të vedison se kur të fillon kryrja ose diçka, nëse ke prek, ndoshta është një alarm faktikisht. Sigurisht, kishte me qenë një mos shumë pozitive, aq më tepër ku jena stinën e verës edhe ashtu, kur jena në ekspozimin e rrezëve diellit, kishte me qenë mirë mi baj. Po, po. Mirë, ne po hapim telefonat prej tani, 244-408 dhe 244-409, për gjithë ju shikues të cilët keni për të bërë pyetje rreth problemeve me sy, posaçërisht gjatë sezonit të verës, si dhe të informoni për mbrojtjen e syve në këtë sezon ku dielli është më i theksuar, natyrisht që pyetjet e juaja do t'i pranojmë drejt për së drejti në 244-408 dhe 244-409. Numri hyrës për Prishtinën 038. Po kthehemi te kjo pjesa pra se syni si organ shumë i rëndësishëm, gjithashtu edhe njëri prej organeve më të ndjeshme në organizëm. Çfarë kujdesi duhet pasur ndaj syve, sidomos gjatë verës? Po, sezona verës karakterizohet si që dim me temperaturat larta, praktikisht ajo është më i thatë dhe gjithë personat në një farë mënyre që i vuj nga sindromi syni thatë direkt janë të atakuar në këtë sezon. Tjetra, prezenca rrezëve ultraviolete, sidomos në atë pikën prej 11 deri në ora 3, cilat rrezë janë gjendje me shkaktu shumë probleme në sy, është një prej faktorve cilën sigurisht ma vonë do të detajizojmë edhe do të informojmë detaje lidhë me veprime e tansore të në rrezëve, edhe në tre mendoj që aktiviteti, sidomos i shtuar në punë të bujqësisë, si dhe punë të ndryshme në ndërtimtari, e bojnë syni ma të vulnerabil për arsye se shumica prej këtyne njerëzve që miren me punë, sidomos ata që nuk i përdorin mjetet mbrojtëse, ka lëndime fatkeqësisht në një numër shumë shtum gjatë sezonës verës, edhe këta pacienta do njerë përfundojnë jo vetëm me humbje në shikimit, por edhe me humbje në organit të pamunit në tërsi, që është një fatkeqësi shumë e madhe. E kjo në shumicën rasteve ndodhë gjatë kësaj stine, me thonë, kushtimisht bukur. Bukur, po. Që i ka të mirat të shumë ta, por kujdesi e bënd të vetën. Edhe rëziqe. Po, qëfar duhet bëjnë pikresht kjo kategori që i përmendët, që edhe punën edhe jetën e tyre duhet të realizojnë në ambiente ku temperaturat janë të larta dhe ku duhet të ekspozojnë rrezëve diellit? Praktikisht, pacientët cilët vujnë prej sindromit syni thatë, në mënyrë sistematike të vazhdueshme duhet të përdorin lotë artificiale. Do të thotë të mbrojnë sytë me aplikimin e lotëve artificiale në mënyrë që si përfaqet korneale të ruajnë integritetin e tyre. Kurse sa i përket personave tjerë në një farë mënyre që janë të ekspozuar ndaj rrezëve diellit, sidomos gjatë atij piku që thash kur koncentrimi këtyre rrezëve është jashtëzakonisht i lartë, dhe këta pacienta mundet me artet e dëmtimet e si përfaqeve të përparme të synit. E këto si përfaqe janë epiteli kornese dhe një themi epiteli konjuktive, dhe me thonë, disë si përfaqe të përparme janë tepër të ndishme. Pasa një struktur tjetër e syri që quatë lensi apo thjerëza, edhe ajo gjithashtu është tepër e ndishme edhe mundet me artet e turbulira asaj që në medicinijet me termin katarat. Por një tjetër problem, shkaktojnë këto rreze në fundin e synit, e që quhet njolla e verdhë, ajo që mund me shkaktu degenerimin e njollës verdhë. Prandaj të gjithë këta pacient, sidomos persona që gjinden afër, me qenë se janë asinë e verës edhe pushimet aty këto, edhe pse janë zvoglu, dikur gjinden në... Por realizohen me gjithë. Realizohen,
persona që gjinden afër sipërfaqeve të ndaj reflektuese deti i liçeit e kështu me radhë, aty është edhe koncentrimi më i madh për shkak të reflektimit dyfisht, edhe prandaj këta pacienta ose këta persona janë shumë të ekspozuar nga këto rreze e që janë mjaft të dashme. Te këta persona aplikimi i syzave është i domosdoshëm. Por jo gjithfarë syzat që të Në tre ka lloj syze dhe ato lirësh mund të themi se numrin më të madh kemi po, jo syzat e dura, jo kualiteti i dur. Për arsye se këto se kjo s'ka dojë me çmimin sepse edhe çmimet janë ndonjëherë shumë të shtrajta, por po nuk është kualiteti i gjamit. Po, në çka duhet të bazohemi? Duhet të bazohemi gjithsesi, duhet të fokusohemi që gjamat e syzave duhet me pas atë mbrojtjen kundër rrezeve ultraviolete ose filtrin A dhe B. Edhe ajo duhet me pas licencën. Po, si mund ta di një qytetar që një syz të cilën e merr është me apo pa filtrin A dhe B? Praktikisht ai duhet me marrë edhe certifikatën për atë punë. Jo për shembull mi ble syzat në një kiosk i cili kurfar sigurie nuk ka ose kurfar certifikate nuk shon. Praktikisht ky lloj syzave shitet me certifikat të cilën shkruan se gjamat posedojnë filtr kundër rrezeve ultraviolete A dhe B, ato që janë tepër të rrezikshme dhe ato që shkaktojnë problemet më serioze të sy. Prandaj, bartja e këtyre syzave në këto situata, sidomos gjatë atij pikut të madh, ku ka mundësi bile rekomandimi është mirë është mi evitua ato momente, për shembull, gjatë asaj kohë ku koncentrimi të në rrezeve është i shtuar, mos me qenë aty prezent. Po, përdorimi i syzave është i domosdoshëm. Po, një moment me rëndësi kur jemi të përdorimi i syzave është që nuk duhet mi harru fëmijët. Pa tjetër. Për arsye se disi nuk ekziston, do një farë tradite e mi e të ne, edhe une pak fëmi po sho jashtë, cilët prindit i kanë vendosë ato syzat adekvate. Po, syzat e dura. Syzat e dura për mbrojtje kundër këtij rrezatimi ultraviolet. Edhe pse në mosha më të vogla ndoshta është pak ndonjëherë problem, sepse fëmijët nuk është që i ndurojnë let, po. Nuk bashkunojnë let, po ne duhet me tentu. Me kriju si shprehi. Me kriju një shprehi, me mësu fëmijët, para se gjithash edhe me një edukim, është çështje edukimit, edhe besoj që ata i pranojnë edhe duhet t'i mbrojmë për arsye se ai e ka një tarë me para vetit edhe na nuk duhet me anashkalu këtë moment të fëmijët. A janë, sa e keni vrejt me qenë se tek ne, sidomos të fëmijët, dhe të moshat hershme, nuk është që kemi bartë syze, po e logarit gjeneratën time, t'ju a janë po se po dhe gjeneratat e tjera. A vrejnë këto dëmtime në dërvite, do të të më pas tek Po, aje që thash ma erët katarakta senile, edhe dëgjërimi senile i makullës ose njohës verdh, lajmërohet ma herët. Për shembul, ne kemi krasime në disa vende ku jetojnë në alësim bidetore dhe vendet ndryshme, na nuk jena na i grupi vendeve, por në moshën 35 vjeqare paracitë në disa ndryshime cilët e realisht ishdesh mu paracitë moshës pas moshës 65 ose 70. Do më thunë edhe te ne kemi raste, po kishte me qenë mirë, me qenë se stazat gjata janë këtu, me pas parasysh, sidomos mbrojtjen e fëmijëve, edhe mundësisht mos mi ekspozu gjatë këti sezonit pikut, kur fëmijët janë gjatë pushimeve në bregdet, atje ku si përfaqet reflektuese janë shumë të mëdha. Kjo është për tërë organizmin, si për sytë, si për lëkurën, si për sëmundjet e tjera, do të thotë duhet pas një kujdes të shtumë në kohën e pikut që ta mbrojmë vetveten. Vetveten. Po. 244408 dhe 244409 tashmë janë të hapur për mbrojtjen dhe kujdesin e syve nga rrezet e forta të diellit. Jemi duke bashkëbiseduar sot me doktor Naser Salihun, oftalmolog. Nëse e kemi telefonuese në linë, tani do t'a kishim inkuadru. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Nuk kemi momentalisht telefonues. Mirë, atëherë do të presim ata të cilët kanë për të bërë pyetje rreth problemeve të tyre me sytë gjatë verës. Mirë, doktori përmende disa nga dëmet të cilat mund të shkaktohen nga mos kujdesi, nga mos mbajtja e syzeve, nga dalja në diell, do të pa mjetë mbrojtëse në kohë
jo të duhur. Si fillojnë simptomët, si ta di një person se diçka nuk po funksionon mirë me sytë dhe si të di që duhet të orientohet tek mjeku në mënyrë që të mos bëhet vonë? Disa simptome janë të menihershme, edhe ato manifestohen me skuqe dhe lotim syve. Do thot, nëse vrejnë që pas një ekspozimi në diellë, ka order të skuqe e lotimi syve, atërë menje pacienti, gjithësish personi duhet të lajmërohet te mjeku për ndihmë, për arsye se ka order të disa ndryshime në epitelin e kornies ose konjunktivës, i cili lyp një tretman. Tretmani është i thjesht, mbrohet me lot artificiale dhe antibiotik, edhe gjinja kalon. Mirë po, disa simptome që lajmërohen vonë janë pjese e patologjisë shumë vonshme, për shkak mas 30 vjetë ose 40 vjetë, aty është problemi, se ata veç kur paraqiten, mo është vonë me ndërmarë masa. Prandaj, preventiva në këto raste, të këto raste është shumë me rëndësi. Po dhe një tjetër problem është shumë i rëndësishëm që është i lidhën me patologjinë e smundjes të lëkurës. Në lëkurën e kapakve dhe regionit për rreth syve, shumica tumorve që lajmërohen, e disa prej tyne janë edhe fatkeqësisht vdekje prusi, që është melanoma maligne, janë rezultat i paraqitjes si rezultat i veprimit të këtyre rrezatimit të ultraviolet. Prandaj, kishte me qenë një sugjerim që çdo pacient i cilin regionin për rreth syrit, edhe në lëkurën e kapakve të syrit, vrendo një ndryshim që nuk e ka pas ma heret, e i cilin ndryshim brenda 3 ose 4 jave pas një aplikimi po e zonë lokal të antibiotikve nuk kalon, menjer mu paracit për arsys se aty veç bohat fjall për një ndryshim serios i cilin mundet me pas rëzice edhe për jetin e pacientit. Rëzice tjera jonë se me shtririn ati tumori në kapak të syve dhe regjimi për rrës syrit, trajtimi është ma i vështërsum edhe rehabilitimi, thema ashtu, kozmetik është ma problematik. A janë shpeshta këto tumore që ju po i përmendit? Janë shpeshta dhe fakt... Sepse shpesher mund të neglizhohen dhe të ngatrohen me ndonjë infekcion apo me ndonjë diçka momentale që mund tjetë? Është interesant me theksu për arsy se kam fillu mu paracitet të persona shumë tri, të më thonë, na, praktikisht ma heret personat kanë qenë shumica, ndërmu se mbi boshën 60 vjeqare. Na kena tani pacienta që janë 30 vjeqare, e cilët kanë një patologi qudishme dhe të rezikshme, që s'ka qenë ma heret dukuri. Si duket, ose kanë ndryshu dishka në planetin tonë, edhe kjoj koncentrimi rreze, shtresat e ozonit jenë damtu e kështu me rralë, për arsy se fajsohen direkt rreze të ultraviolete, edhe përveçtjera është edhe një komponent genetike e cila gjithmonë e përcjell këtë smundje. Mirë po, kujdesi edhe trajtimi menjëherë duhet me qenë edhe shumë i shpejt, edhe mos me neglizhu, për arsy se në vendin tonë, ne kemi asë i forma të tumorve të avansum në kapak të syve, regionin periorbital, cilët në region edhe në bot nuk shqipen ma. Do thot, moti ajo ku ka kalu, do me thonë, trajtimi te për vonë, kanar, kanë kërkundim. Edhe ndima e hershme, mjekimi është efikas, edhe smundja mjekohet 100%. Po. Kemi shpeshe raste kur ne neglizhojmë një konjuktivet që e përmendat, apo një ndezje ta themi më qartë për pacientët, një infekcion, një skuqje të syri që mund të jetë si pasoje tharje, si pasoje dalje së gjatë në djel, si pasoje mos mbajtje së mirë të higjenës, dhe shpeshe e të i kalojmë vetë vetë jo. Qëfar ndodhë në raste tila, kur në fakt nuk i kushtojmë vëmendje, apo përdorim terapi, ne jemi të primë shpeshe që dhe vetë marim në terapi, ta pastrojme diçka natyrore, apo kështu? Po, e vërtit. Marë të përmenda që vera karakterizohet edhe në punët e bujqësis. Te përmenasi tani jena përshemull në sezonën kur njerëzit miren me korin e grurit. Edhe aty është një smundje te për e njohëtun se gjatë punës me këtë loj, si me thonë, natyre, vjenë të lëndimet si përfasore të synit edhe
nuk kërkohet ndihma mjekësore edhe pacienti infektohet syni me një prej bakterie më të rrezikshme, pseudomonas aeruginosa quhet ajo, edhe kemi një keratit ulqeroz, praktikisht një infekcion tepër serios të kornejës. Edhe në shumicën e rasteve, pacientët kanë orë me vonesë në kërkimin e këti trajtimi, edhe disa prej tyne, edhe për kunder trajtimit agresiv, nuk kena mund me pështu atë sy. Do thot, pasojat në të pamun kanë qenë tepër të mëlaja. Tjetra, lëndimet, sidomos të personat mekanik që miren me përpunimin e hekurit, në një farë mënyre, jonë kontakt me hekurin, gjatë punës kanë trupat huj intrabulbar, mirë po ata njerë nuk e kanë vrejt atë simptom, nuk e kanë kërku ndihmën e menjëhershme, kanë orë me vonesë edhe te këta persona kanë për shembull pasoja tepër të mëdha te organit të pamunit të syni praktikisht, edhe fatkesisht do njëherë jo vetëm që i ka humbë pamje, po edhe pacienti e ka humbë synin në tërësi edhe në aspektin anatomik. Prandaj duhet tepër pasur kujdes të gjithë punëtorë që miren me këso lloj punë që janë të rrezikshme, mi përdor mjetet mbrojtëse, cilat fatkesisht nuk janë shprehi e njerëzve që miren me punë të rrezikshme. Edhe që do duhet të ishte pacienti. Nuk duhet të ishte, edhe e dyta, nëse veç ka artër të dëmtimi synit, me njerë me armë në kërkundime mjekësore, për asy se mjekimi o shumë efikas edhe shumë i shpejt, pa pasoja, nëse ai kishë me armë me njerë me kërku andim. E jo për shumë pas 3 dite, kur ka artër të paracitja e praktikisht e sekretit pulurian, që ne i themi qelbit mbrenë asynit, e syni është një organ tepër i ndishëm për kësi farë situata, për me mujtë me përballu pa pasoja. Po, cilat janë simptomet më të shpeshta, do të thotë, nga përditshmëria që ndodhë, që paraqitën në sy me njëherë, kur kemi një problem, do të thotë, qoftë me diell, qoftë me shtimin e pluhurit, ndoshta shumë në sy, të cilat kallëzojnë se dhe syzët nuk po bartën në mënyrë që të mbrohen nga ndodhësit e ndryshëm? Syri praktikisht, nëse ka një problem, ai menjëherë lajmëron në një farë mënyre. Lloti është besoj pjesa. Po, praktikisht është pjesa më e mirë. Ma ekspozume e fytyrës edhe kur na shikojnë personin, disi vetvetiu syt na shkojnë menjëherë me direkt në syt e tij. Edhe shka, ai manifestohet me një farë triasi inflamatore, ai triasi inflamator është i karakterizum me skuqe, lotim edhe pengesa në dritë. Do të thotë, nëse një person ko skuqe, lotim edhe pengesa në dritë, edhe manifestohet me humbje të pamunit edhe dhimbje, ajo shej që me njëherë ndihma mjekësore duhet më kërku. Do të thotë, humbja akute të pamun, do të thotë e me njëhershme të pamun, edhe dhimbja janë dy momente transishme se përket organit pamunit edhe aty nuk duhet me hezitu. Do të thotë me njerë, personi duhet me kërku ndihmë mjekësore të mjeku më i afërt që ka mundësi më i qartë. Po, nuk e di, sot nuk kemi telefonues, ndonë se kolegët më thonë se linjat janë në regull, pak e çuditshme, sepse në vazhdimësi e kemi të pamundur që të flasim nga telefonatat e shumta, po më duket se ka arrit një ndoshta më dëgjoj. Mirëmëngjesi. Alo? Apo na dëgjon? Unë s'po dëgjoj këtu diçka, nuk e di nëse ka ndonjë problem teknik, nuk e di nëse e kemi ende në linjë telefonuesin, apo të provojmë të shkojmë tek linja tjetër. Alo, edhe një herë? Alo? Si duhet ka ndo një problem teknik në këtë rast, me gjitha të ne do të përpichemi që spaku edhe minutat e fundit, në qofë se vesh gjithë qka do tjetë në regull, të inkuadrojmë dikën nga ata të cilët kam përbër pytje sot për mjekun që e kemi tëtuar në studio, doktor Naser Salihun, oftalmolog, e që sot pra jemi duke folë për problemet me sy, problemet më të shpeshta të cilat mund të ndodhin për organin më të rëndësishëm
apo ndërmat rëndësishmit që e kemi në organizëm, djeli port, rezet, puna, mosbartja e syzeve, dhe gjitha këto çfarë pasoja mund të sjellin. Alo? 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 Përpiqemi edhe një herë, pra? Alo? Mirëmëngjesi? Mirëmëngjesi. Apo na dëgjon? Jo, valla. Alo? Alo? Ju s'po dëgjoni mund. Apo na dëgjon, lutem? Po, po. Po. Alo? Insistojmë që të realizojmë linjat, telefonuese dhe të katës e le t'janë duke insistuar, por do të përpishemi që ti kemi edhe ne, ti dëzhojmë pytjët e tyre. Nuk përqojmë pe. Alo? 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 Lutem, nëse ke mundësi, ndalja zërin televizorit, dhe na dëgjo vetëm për mes telefonit. Alo? Po? Përshëndetje. Edhe për ju përshëndetje. A mund të kontaktojnë me emisionin të uj? Ju dëgjojmë shumë dobet, por urdhra bëjnë i pytje ndoshta e kemi të mundur që dhe të dëgjojmë. Një pacient, këm pas intervenim kataraktin për a 3 vjetë e kom regullu, po tash para fjetë e zhjumit, faktikisht ku mbyllë në sytë, lajmërojnë do figurat, më sam të rishtu se bëja gjithë jotë mirë ashtu, dhere sa të lajë kom të lashe, këtyrat ndryshme, që regullu me sytë, hunda, ashtu, si me qenë të infektu me që ashtu dishka. Po, falemderit për pytjen, e dëgjut... Po, e ndëgjova, pjesërisht, do të thotë pacienti ka pas një operacion kataraktë para disa viteve dhe tani i shet disa figurat deformuar. Te këto raste problemet munden me qenë edhe në brendësia e syrit. Edhe nuk kena informacion pacienti mos ka do një problem lidhur me smundje e sheqerit apo ngritjen e tensionit gjakut arterial e kështu me radhë. Do një smundje si thonë shoqëruse përveç që e ka operu kataraktën, edhe kishte me qenë mirë këj me ardhë një kontrol me bon klinikin e syve, na duhet me avon një ultrazon me po mbrendësin e syve që shosht, edhe me shiku që ato figura këj që pishet deformume për qëfar problemi bëhet fjallë, se nuk është vetëm një smundje cila mundet me dhonë këtë simptomatologi, po është smundje... A lidhët me kataraktën, si që përmendë këj intervenimin që e ka pasë? Jo, këj nuk lidhët... Si ma gjitha gjasave, problemet janë në pjesët e pas me të syrit. Ajo pjesë e kataraktës me qenë se kanë kalu 3 vjetë s'ka pas probleme, e aty e ju më paracit tani, besoj që fundin e synit duhet me egzaminua dhe me bo një ultrazo për me po saksisht se për qëfar bëhet fjallë aty... Përgjithsisht a trajtojnë këto rastë këto probleme, në qëfar prognoze kanë? Më përgjithsi, për shumë, nëse këtu në këtë rast mujë me pas një gjakderë në trukin qelqorë, atëre këto probleme jonë serioze, po ka zgjidhje për këto, edhe nëse kërcënohet ablacioni retinës, duhet me ime bo operacion një parsplana vitektomia quhet... Po, doktor, mikrofonit është zhvendos, kamerman po lirësht, mund vesh, sepse karën, ja që... Edhe trajtimi mundet me qenë efikas edhe mundet mu realizu në vendin tonë. Mirë, po shfrytëzojmë rast ndoshta të marim me njerë një tjetër telefonues nëse vetë që në karit. Mirë mëngjesi. Alo? Alo. Ju përshëndesim. Alo. Alo. A keni pytjet lutem? Po, kam një një në ashtë. Po shëtë i shërë e i kara filuja a fërë. Qëfar kënë të shutë që ma shumë përëgjojmë eho se sa zërin tëndë? Edhe njëherë të lutëm dhe largohë nga mikrofonat, nga televizorin, nga pajisje që i ke aty në fërsi. E kam njënën, i ka shkate 5 jetë nuk shëtë i shërë e i kara filuja a fërë. Qëfar i kara? Filuja shërë e nuk shëtë i që. E kuptohë, me kuptohë.
Po, me qenë se është e moshume pacientja, atëre mundet me qenë që ajo katarakta e pleqëris apo e moshës, edhe nanën duhet me sjellë në klinikën e syve në mënyrë që t'ja bëjmë analizat me pa muskatin një smundje shoqëruese dhe duhet me bo operacion. Se vetëm trajtimi operativ të kjo smundje është i suksesshëm, syzat, banat e kështu me radhë nuk ndikojnë. Kështu që duhet me sjellë për një vizitë, çfarë duhet edhe ndërhyrja kirurgjikale, nëse është vetëm katarakta në pyetje, duhet me realizu sa më shpejt. Po, ne do të përpiqemi që të marrim sërish telefonuesin tjetër, por po ju lutim edhe një herë, gjithë juve të cilët keni dëshirë për të bërë pyetje, paraprakisht na siguroni rrethanat mira që të mund të komunikojmë. Të largoheni nga televizorit, janë dalni zërin apo prej pajisjeve tjera që po na dëgjoni, sepse po e kemi të pamundur që të bashkëbisedojmë. Do të thotë në vendin ku jeni të bëni bisedën vetëm përmes telefonit. Alo? Mirëmëngjesi. Nuk kemi duke ndonjë linjë tani të cilën mund ta inkuadrojmë. Është ndërprerje siç duket linja. Mirë, edhe sa kemi kohë? Gati vesh po ofrohemi nga minutat e fundit të emisionit. Megjithatë, do të marrim telefonues sepse filluam sot më vonë me marrjen e telefonuesve, kështu që edhe për dy të tjerë apo tre deri në fund të programit sigurisht që do të krijojmë hapësirë. Farja në syve e përmendet dhe kjo siç duket kohëve të fundit, viteve të fundit është më tepër prezente, jo vetëm nga rrezet e diellit, por edhe nga prezenca e madhe pranë televizorit, kompjuterit, telefonit dhe pajisjeve të tjera. Sa ka rol përdorimi i lotëve artificiale, apo i këtyre pikave artificiale, në përditshmërinë tonë, në mënyrë që syri të jetë më relaksuar dhe besojmë pas të tërë organizmin? Po, i quajtur sindromi synit thatë është shumë më i shpeshtë se sa ne mendojmë për te. I shpesht është të pacientet të cilat kanë smundje të indit lidhor, kolagjinozat. Në më thonë, gjithë pacient ose shumica pacientve që na i trajtojmë si reumatizëm, do të thotë me një term përgjeshëm, për arsye se kjo është një term përfshin shumë smundje ndryshme, reumatizëm, sidomos reumatoidi artrit, shoqërohet me sindromin e synit thatë, i cili është një parakusht për smundje tjera, paraqitje smundje tjera të synit. Në radhë të parë, dëmtohet epiteli, i cili është porta hyrëse e bakterieve dhe smundje edhe probleme tjera cilët mund me shkaktu. Mirë po, me qëtë se jemi në kohën e teknologjisë tani, ato që i thatë ma herat jemi vazhdimisht ekspozuar me orë gjata para ekraneve të ndryshme, e cilët në një farë mënyre ndikojnë që me koncentrimin tonë edhe mos mbyllen e regullt kapakve për të bërë distribuimin e lotëve, vjen të sindromi synit thatë. Pra ndaj, të gjithë kjo kategori e njerëzve që i përmenda, aplikimi lotëve artificial është i domosdoshëm. Si ta di një person se ka nevojë për lotë artificial, çfarë shenja i paraqiten, çfarë ndjenje ka? Po, shenjat më të shpeshta që paraqiten është ndishmëria sikur ka rënë në sy, zallë në sy, thot populli, vazhdimisht vjen. E ndjen atë thatësinë. Po, e ndjen një farë thatësie, e ndjen një farë skuqje në sy, e ndjen një farë diskomfortit syve, disi edhe nuk din edhe me spjegu se shka pëndohë. Dëshirë në po nevojën për raje të qepalave, po, qepalave ma të shpeshta, edhe këta pacienta, disa prej tyne shoqërohet edhe me smun, me tharje në gojës, praktikisht është si sindrom për cjes, edhe tharje a gojës, sidomos këta që kanë smundje reumatizmale, edhe nëse kjo paracitet si ndjeshmërie, trupit ujë. Bile, disa pacienta thonë që sidomos në nënviset, po, punova diçka dhe diçka më ranë sy. Edhe kure examinojmë, na nuk shofim që i ka ranë sy, edhe na bojmë disa teste aty, për arsyse në diagnostikimin e kësaj smundje duhet me matë sasin e prodhimit lotëve, edhe me po se so lotë po prodhohen.
edhe jemi në gjendje me diagnostiku, me apliku lotë artificial. E kur jemi te lotë artificial, këta ndonë dy grupe. E lotë artificial cilët kanë konzervansë edhe ata pa konzervansë. Pse kjo ka rëndësi? Për arsye se do njëherë me aplikimin e lotëve me konzervansë, nuk e mrim efektin sepse pacienti është i ndishëm pikrish në konzervansë. Edhe tonë në vend se me artër të një përmisim, praktikisht gjenja ose mbetet e njëjtë ose përketsohet. Edhe kështu që të këta pacienta duhet me apliku lotë artificial pa konzervansë. Me që aplikimi këtynë është i shpesh, do të thotë nuk të këta pacienta duhet të rinë 10 herë ose 15 herë me vendus pikan sy. Edhe nëse përshamë konzervansi është toksik ose i ndishën pacientin te, mund me paramendu se qëfar pasoja mundet me pot. Atëra, duhet që këta lotë jenë pak në trek pak konzervansa? Praktikisht, kur kemi problemet të tila, një konsult me oftalmologën duhet me qenë, e do mos doshme për arsy se fatkecisht vendin tonë në mujë me ma shfar do bari në banatore. Cila është e mira e këti me konzervantë, pëse që ndronë ma gjatë, apo pëse janë tregë faktikisht, me qenë se po egzistoj kanë edhe lotë artificial pa konzervantë? Praktikisht, teknologjia prodhimit është ma e letë, edhe qmimi është ma e lirë. Qëndrushmëria është ma e gjatë? Po, ma e gjatë, edhe kështu që kjo është arsyja. Mirë po, vazhdimisht në duhet me qenë kontakt me oftalmologun tonë, për arsy se aj duhet me nga sugjeru, për shembol, se qëfar loj duhet me qenë aj, edhe një kosisht në qëfar doze mu apliku, për arsy se një pacientet tonë shkojnë banatore dhe për smudjet ndryshme inflamatore, marin lotë artificial. Që ajo s'kish me pas kur farë logike, as kur farë ndikimi praktikisht pozitiv. Po, marja drejt e lotëve artificial, sa vrejt se ka efekt me njerë të kë personi, individi dhe atë do tëtë që duhet marë në vazhdimësi, apo dërisa të kaloj problemi cili mund tjetë ndoshta momental, apo e për cilë edhe tutje, kjo farje, kjo jore hati? Fatkesisht, këto e në smundje kronike a fat gjate, do tëtë të këta nuk eksiston një mjekim efikas, mirë po na vazhdimisht duhet me trajtu këto. Do të gjatë gjithë kohës, pacienti duhet me apliku lotë artificial. Bile në mbrëmje është e këshilushme me përdoj lotë artificial para gjumit në formë të gjeljave të ndryshme, në mënyrë që ajme qëndru gjatë gjithë kohës se gjumit, sepse në gjum edhe sasia prodhimit lotëve është edhe ma e zvoglume se sa gjatë ditës. Edhe normal që pacientet aty ku është mundur mos mu ekspozu në ato mjetet cilët i përmenda maherët, ose me net në ato ambijente ku janë të klimatizume, ku thatësia ojrit, nuk është, do të thotë lakshia ojrit mungon, nuk është adekvate, kështu me rrë. Në më thonë, të këta pacientet duhet me kryo edhe një ambijent të përshtatëshëm të qëndrimit të tyre. Po, a janë gjithë pacienta që kjo është kronike, apo mund t'jetë diçka edhe në akute apo fillestare, ku ata ndoshta me përdorimin e lotëve artificial për një kohë të shkurtër, mund t'a rikthejnë sërish gjendje në normalitet? Vetëm pacientet të cilët gjithësisht persona, se këta nuk janë pacienta, personat të cilët punojnë në kushtet ekspozimit, si kur ju që jeni para kamerave, në ekspozimin e dritave shumëta, në sy ambienteve ku për shembull sasia e ndotjes plurit është më e madhe. E për shembull te këto raste derisa je ekspozuar për dorë, përndryshe jo. Po te pacientët që kanë reumatizëm, reumatoid artrit, aplikimi i lotëve artificial është i përjetshëm, i domosdoshëm, edhe i pavetueshëm. Që ta mirë mbajnë pra syrin mirë. Po, pak më herët e përmendëm detin, ndonë se u këthym sërish në tema tjera. Mirë po sërish po e përmendim, sepse njerëzit po gjenë alternativa dhe shkojnë në bregdet. Përveç syzeve, ku shumicën e njerëzve i shojmë se janë me syze, një problem tjetër është edhe rëra, të cilën ju e përmendit me rëtë se e kanë ndjenjën kërështyr syri i thot, e cila mund të paracet shpesher probleme posa qërësht tek fëmijët, të cilët gjatë lojën së tyre edhe bëjmë fërkimin e syve dhe shpesher qajnë e bëjmë shpërlarin e syve. Kur ajo mund të jetë e dëmshme, kur mund të dëmtoj syrin dhe qëfar duhet bërë në rrethana, kur do shtë edhe me një shpërlarit zakonshme me uj, e bërëjmë se nuk i kemi arrit efektin e duhur. Një pytje jashtë zakonisht e rëndësishme për arsy se në rërën
e bregdetit gjinden edhe spore gjithsisht mbetje të këpurdhave. Edhe mjafton që një lëndim shumë i vogël i syrit edhe ajo mu inokulu do thot me pas një infekcion mikotik me myshjet ndryshme që është tepër rezistent edhe tepër problematik trajtimi. Fatkesisht ne kemi pasur raste të tilla. Prandaj, si për fëmijët, ashtu edhe për të rritunit, shumë shpesh duhet me bosh për lëmjen me ujë të ëmbël, si thuhet. Jo me ujë detit. Kur dalim na prej detit, vazhdimisht me bosh për lëmje. Po me bo mendoj rastisht do një lëndim, sa do i vogël minor, i cili në shikim parë kishte me qenë kur gjo, me thonë kushtimisht, ne aty me njere duhet me shpërla, me shpërla, me shpërla me të bolshme, në mënyrë që përshama atë rërën që i ka ra të fmiu, me shpërla ose të i rrituri do njerë gjatë po, pra, mund tjetë kryrës erës, përshama po. Njërë aksidentale, me shpërla. Edhe nëse syri shëshrot me skuqe edhe ndishmërin e trupit tuj, me njerë të oftalmologu duhet mu paracit. Nëse vazhdo, sepse një skuqe me paracitet, po, me njerë pas hyrjes së rërës, por pasa, do pas të pas... disa orve. Me njerë që nuk, gjenja nuk përmisohet, edhe personi e një prezencën e trupit tuj, me njerë duhet me shku. Po, po shpërlarja me ujë detit në këtë rast? Jo, shpërlarja me ujë detit nuk ishte me qenje preferume për arsysë se nëse ka ndodhë do një damtimi epitelit, që një pjesë e si përfaqësore të synit, kripa është shumë agresive edhe mundet me, si me thonë, me iritu edhe ma shumë synit. Shë që mirë kishte me qenë mas gjdo larje në detë, kur del personi, me bo një shpërlarje të syve edhe regioni, po, regioni për asyve, për asy se atësasin e shtuar të kripës me hek. Shumë persona mendojnë që ujë detit është një... Valla, doktor, ne maltretohemi kur hymi i hapë sytë, sepse thuhet se po, bën shumë mirë kripa ujë detit për sytë. Mirë po, po e maltretoj shumë së koti, duket po, vete. Jo, kur kthehemi, kur dalim jashtë, a ujë avullohet edhe kripa deponohet, gjithësisht depozitohet si trupi huje për syve që pikë të tonë. Është e mirë të bëq përlarja, por mirë, pas kur daljes, dalim, shpërlarja e dytë. E shpërlarja e dytë me ujë të ëmbël edhe mos me lonë sasit krypës të shtume për syve. Se imaginone për shumë kur ajo thahat, edhe ne i fërkojmë sytë, atëre direkt e kemi bo gërvishe të synit e si përfaqeve të përparme të syrit. Sepse ka krypë aty. Krypë, ko. Mirë, qëfar tjetër duhet të dim që është rëndësishme që se kemi përmenë, sepse jemi në fund të emisionit, për mbrojtjen sa më të mirë të syve. A ka diçka që thuhet ndoshta këto vjet e fundit për cilën është mendu ndryshe ku shpeshherë shkenca avancon dhe i vrejmë ndonjëherë disa gjëra të cilat është mendu se kanë qenë të mira dhe i kemi apliku, por që pas një kohë thuhet se kemi vepruar totalisht gabim dhe ndrojmë stil tani. Po ndrojmë stil. Sa i përket kësaj problematike nuk kanë ndryshu shumë, gjithsesi teknologjit nuk është se kanë sjell risi, përveç në kualitetin e filtrave të syzave. Do më thonë, ajo ka avancu, edhe ne kemi tani gjama shumë kualitativ, si në mbrojtje në rrezeve dëmshme, të ekraneve ndryshme, dritave ndryshme, kështu me radhë, po edhe kundër mbrojtje rrezeve ultraviolete, sidomos filtrat për rrezet A dhe B, aty ka avancu shkenca. Kurse sa i përket trajtimit edhe qasjes mbetet e njëjtë, po. Aty ku ka mundësi, mos me dalë gjatë kohës pikut ku janë rrezet aktive. Nëse jena në detë, si përfaqet e mlaja ekspozuse ku vjen të reflektimi i rrezeve, gjithsesi syzat mi bartë, mos mi haru fëmijët, mi mbrojt, jo vetëm për shkak syve, po edhe për shkak ndikimit si stat e maheret të ndryshimeve lëkurore, që janë shumë të rrezikshme ato. Edhe në princip kjo. Po, edhe një gjë, nëse mund të ndërhyj këtu, sepse është rëndësishme në këtë pjesë, thjerëzat apo lentët i kemi harru, nuk i kemi përmend fare, të cilat mund të jenë edhe me dioptri, sidomos gjatë verës, kur e dim se higjena tyre duhet të me qenë shumë e madhe, por edhe këto lentët për mod, për shmek, për ngjyrë, për ndrim të ngjyrës, të cilat i kemi shumë në trend. Po. Thjerëzat ose lentët e kontaktit nëse bartën du bazun principet
e njohtuna edhe principet e bartë të thjerëzave nuk janë dëmshme. Mirë po, kur jena në sezonin e verës, ku dinamika, lëvizja shumë e madhe, ku kontaktet me njerëz janë shumë shtuar. Ku ndotjen e kemi në ndotja, edhe ajo është shumë për të dëshëruar, do të thonë, është në masat më aja, manipulimi me thjerëzat duhet me qenë te për i kujdeshëm. Sidomos në det, përsëri po këthemi të deti, përshka kë mundësi se infekcionit me myshjet ndryshme, po jo veç kjo, është këta persona janë te për të rezikume, nëse frekventojnë pishinat e ndryshme, pa, nëse shërbehen me shembol terapit ndryshme në banjo e se di se shka ndryshme, aty mundësia ku ambjentet jonë terta edhe të lakshta, mundësia infekcioneve shumë a mëdhe. Prandaj këshillohet të gjithë personat cilët në një farë mënyre jonë në pishin, sidomos ata që shfrytëzojnë saunën e këto, kurse si mos me përdorë thjezat edhe me dioptri, e mos flasim për këto thjezat kozmetike që absolutisht nuk bëhet fjallë, nuk kanë vend, se nëse bëhet një gabim në atë përdorimin atë në thjezave, disa prej infekcioneve që mujnë ato mi shkaktu, mund me qenë jashtë zakonisht serioze për sy. Edhe duhet me pas shumë kujdes. Higjiena personale. Personale, po. A do shtosh edhe diçka, apo mund të përmbyllim të këtë bisedë? Këtë bisedë kishim mujtë me përmbyllë. Do të thotë, aty ku fillum, kemi një në këtë sezon të verës përveç temperaturave, rreze ultraviolete, punëve të ndryshme që na presin, e kemi edhe një agent misterioz te për që përna përcja kjo COVID-19. Po, këta më vesh e kemi bërë pjesë tjetës, e kena bërë pjesë tjetës, dhe zduhet të harrojmë, po, me vete ka të shkojmë, zduhet me harru, kujdesin dhe i ti po mendoj me vete. Kujdesin dhe i ti duhet me qenë vazhdimisht permanent, për arsy se aj vete me prit momentin e gabimit ku ne e bojmë, edhe me njerë sulmon, po, edhe sulmon në mënyrë të pamëshishme, kështu që këtu duhet me pas kujdes, para se gjithasht do të thot ato masat mos mi harru, edhe nuk është e tepër, sigurisht disa prej shikuzve, tashma vetëm, si me thonë, ka kalu kjo në shpreji, po nuk është e mjaftushme, do të thot kjo është prezent. Ta kemi maskën, por ta përdorim si duhet, jo vetëm ta kemi me vete. Po, ta përdorim si duhet, ta rujmë distancën, higjienën personale, kështu me radhë, në mënyrë që ky problem që nuk është vetëm shëndetësor në vendin tonë, po i ka kalu dimenzionet e një problemi, si me thonë, mund të themi edhe sigurisë nacionale, të jemi të kujdeshëm ndajti, ta kalojmë sa me më pak efekte. Kurse nëse jemi në vendet ku jemi të ekspozum, të i bartim syzat, të masat mbrojse, masat mbrojse të i marmi edhe një kosisht të i rujmë fëmijët. Por nëse veç ka ndonë do një problem të syte tonë që reflektohet me sku që i lotim, si dhe mos me dhimbje dhe pengesa në pomën, dima të oftalmologu duhet më kërku me njerë edhe pa hezitim, në gjdo ko. Edhe dishka qëtoj, klinika syve, fakultetit mjekësis, 24 orë i ka dyrë të hapëra, aty janë mjekët në gjdo... Klinike syve është ende nuk është shëndru në... Klinike syve njerë për momentin... Por edhe nëse shëndruat sërish mjekët, do t'jeni ku tjetër? Njere parë do t'a lomë na për trajtimin e pacientë, në këshu që mos të hezitojnë, në t'vinë, edhe na jenë aty për mja afrundimen adekvate në gjdo kohë. Po, sidomos rastet të cilat nuk presim, pra nuk presim, janë emergjente. Po, doktor, faleminderit shumë. Punë të mbar juve, faleminderit për prezencën, për përgjigjet që i dhatë për shikuesit e shumë që ka Radio Televizioni 21. Faleminderit e juve, ishte knaqësi. Gjithashtu.